И дашур министр, dhe me që rafjala do t'ishte shumë e rëndë se sa shtyrja e vendimit, shtyrja e radhës së vendimit për miratimin e kornizës negociuese dhe për konferencën e parë qeveritare, pamundësimi i qytetarëve të Ballkanit për të udhëtuar normalisht në Europë për shkak të ndarjes së tyre në dy kategori. Kategoria atyre që kanë bërë vaksinë perëndimore dhe kategoria atyre që kanë bërë vaksinë lindore. Unë shpresoj që të mos ndodhë kështu dhe uroj që edhe ju edhe miqtë e tjerë të na ndihmoni që ta përçojmë këtë mesazh. Nuk ka arsye pse të ndahen njerëzit në kategori kur bëhet fjalë për të drejtën e tyre elementare të lëvizjes lirë. S'kuptohet. Në bazë gjitha rregullave, po njësoj për gjithë.